Në përmjet një njoftimi të partisë opozitare Macedonase, VMRO dhe PMN-ja thuhet se frika e Zaevit nga balafaqimi me qytetarët në zgjedhjet e parakoshme. Është edhe një tregues se qëllimi i tij vetëm është të vazhdojë funksionimi i kartelit kriminal, që i varfëron dhe vjedh qytetarët e Macedonisë. I amnistuari Zaevi interesojnë vetëm tenderët kriminal dhe grande që u bën valutë kryesore për pagesën e partiakve. Lësë të më qoj ekonomin mbrapa për derisa qytetarët, ende po e presin rogën prej 500 eurove. Institucionet janë shkatruar, gjyqësia partizuar, shëndetësia në kaos, arsimi i pareformuar. Thonë nga OBRM PDUM duke shtuar se vetëm kompani dhe familje të afërta të Zaevi dhe Angjushevit jetojnë më mirë. Si pas VMRO dhe PMN-s, në vend se të realizojnë premtimet për një shoqëri, Zaevi ndau shoqërinë e Maqedonisë asnjëherë më parë dhe se sjellja kundër kushtetuese e ligjit për përdorimin e gjuhëve e paralizoi shtetin dhe do t'i kushtoi Maqedonisë shumë para. Marrëveshja e Prespës për ndryshimin e emrit është një humbje që Zoran Zaev u paraqet qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Ky pushtet i paaft duhet të ikë. Qytetarët e Maqedonisë meritojnë më mirë, meritojnë të ardhme me prosperitet dhe standard të lartë, thonë nga VMRO dhe PMN-ja duke kërkuar Zoran Zaevit zgjedhje të parakohshme kuvendare.